Vjen të zgjerohet rrjeti i dyqaneve Komodita Home në vendin tonë. Këtë të shtunë, Komodita Home hapi dyert për të gjithë klientët e saj edhe në qytetin e Shkodrës, duke numëruar kështu dyqanin e 6 në vendin tonë. Hapja madhe, u shoqërua me shumë dhurata, oferta dhe ulje deri në 70% në të gjitha kategoritë e produkteve. Ne jemi me hapjen e dyqanit të 6 Komodita Home këtu në Shkodër, për të vazhduar me pas edhe 4 dyqane të tjera deri në fund të vitit. Dyqani jon Komodita përmban një shumë llojshmëri të produkteve, kështu tekstili, kuzhina, dekore, të gjitha produktet të cilat juve ju duhen për arredimin e shtëpive tuaja dhe jo vetëm. Në këtë mënyrë ne kemi sjellë edhe një shumë llojshmëri të ofertave, të cilat konsistojnë në ulje deri në 70% për të gjitha sektorët që ne kemi. 70% në produktet e tekstilit, duke vazhduar nga dyshekët, 70% në produktet e kuzhinës me pjata, setet e luge dhe gjithçka që ju duhet për të kompletuar kuzhinën tuaj dhe 70% edhe në pjesën e dekoreve. Sigurisht këto oferta do të jenë në ditën e hapjes dhe në ditët e hapjeve në vazhdim. Çmimet atraktive bëjnë që klientët të gjelin të kënaqur, duke shtuar edhe larmishmërinë e produkteve që kompletojnë çdo shtëpi, duke filluar nga dhoma gjumit, kuzhina, aksesorët dekorativ dhe produktet për fëmijë. Si në çdo hapje të re, nuk munguan as produkti i risi dhe koleksionet e reja të stinës, por Komodita Home nuk ndalet me kaq, vazhdon të rritet edhe në qytetet e tjera së shpejti për të qenë sa më pranë çdo klienti të saj.